Mali i Tomorit, një prej pikave më të njohura dhe më të bukura natyrore të Shqipërisë, merr një bukuri të veçantë gjatë dimrit kur mbulohet nga dëbora. Ky mal, që është i njohur për peizazhin e tij spektakolar dhe vlerat shpirtërore, shndërrohet në një vend të paharrueshëm për ata që e vizitojnë, sidomos në këto ditë të fundit të shkurtit. Pamjet e ofruara nga kryeministri Edi Rama në rrjetet sociale kanë shfaqur madhështinë e këtij mali të mbuluar nga bora, duke tërhequr gjithashtu pasionantët e alpinizmit që e kanë zgjedhur këtë periudhë për ta eksploruar atë. Dëbora që mbulon malin e Tomorit krijon një kontrast të bukur me pyjet e dendura dhe shkëmbinjtë e thepisur të malit, duke nxjerrë në pa relievin e tij të jashtëzakonshëm. Kjo kombinim i bardhësisë së akullt të dëborës dhe qiellit të kaltër të pastër i jep këtij mali një atmosferë magjike që tërheq çdo vizitor. Pamjet janë spektakolare dhe dëshmojnë për bukurinë natyrore të këtij rajoni të veçantë. Një nga atraksionet kryesore në malin e Tomorit është tyrbja e Abbas Aliut, e cila ndodhet në lartësinë 2417 metra mbi nivelin e detit. Ky vend është një destinacion i rëndësishëm për ata që janë të interesuar në shpirtërorin dhe historinë e vendit, pasi është një vend pelegrinazhi për besimtarët që e vizitojnë për të nderuar kujtimin e shenjtit Abbas Aliu. Përveç dimensionit shpirtëror, tyrbja është një vend i admiruar edhe nga ata që janë të pasionuar pas natyrës dhe dëshirojnë të shijojnë një panoramë të jashtëzakonshme. Mali i Tomorit shtrihet në lindje të qytetit të Beratit dhe verilindje të qytetit të Çorovodës. Me statusin e parkut kombëtar, ai është një vend ku mund të gjesh një pasuri të jashtëzakonshme natyrore dhe është i mbushur me mundësi për aktivitete jashtë. Në ver, ky mal është shumë popullor për ngjitje sportive në shpatet e tij, ndërsa dimri ofron mundësi për ngjitje me dëbor, duke krijuar një mjedis ideal për aventuristët dhe adhuruesit e natyrës. Ky mal është gjithashtu një atraksion për ata që duan të provojnë rafting në kanjonet e Osumit, një tjetër nga mrekullitë natyrore të kësaj zone. Nën këmbët e Tomorit rrjedh lumi Osum, i cili duke zbritur nga terrenet tepërmalore ka krijuar kanjonet e famshme të Osumit. Këto kanjone janë një tjetër atraksion natyror që tërheq vizitor nga e gjithë bota, sidomos gjatë stinës së verës, kur uji është më i pasur dhe formon një peizazh të mrekullueshëm për ata që kërkojnë një aventurë më të intensifikuar. Raftingu në këtë lum është një eksperiencë e paharrueshme dhe një mundësi për të eksploruar kanjonet e thella, që ofrojnë një pamje të natyrshme të paharrueshme.